Flav juaj Dalmati. Flav juaj Dalmati, rreth 337, ishte një cezar I perandorisë romake dhe antar I dinastisë konstantiniane. Biografia. Dalmati ishte djali I gjysmë vëllait të Konstantinit Dalmcio. Ai kishte edhe një vëllai I quajtur Hannibalian. Dalmati dhe vëllai I tij u shkolluan në Tolosa, ku jetonte familja e tyre nga rektori Exuperius. Në vitet 320, Konstantini thiri baban e tij dhe ata u zhvendosën në Konstantinopoj. Më 18 shtator 335, Dalmatius u emërua Cezar nga Konstantini, megjithse ishte I kundërshtuar nga ushtria që favorizonte vijën dinastike të drejtë për drejtë. Ndoshta në të njëjtin vit, ai u emërua fisnik së bashku me vëllain e tij, I cili u emërua mbret I mbretërve në Pontus, nga xhaxhai I tij Jul Konstanci. Dalmati kontrollonte rajone të ndryshme si Thrakia, Akaja dhe Maqedonia dhe duket se vendbanimi I tij ishte në Naissus. Rajoni ishte I rëndësishëm për perandorinë romake, veçanërisht në kohën kur perandori Konstantin po planifikonte fushatën kundër Persisë. Me gjithë këtë, a I vdiq më 22 maj 337, para se të mund të ndërmerrte veprime konkrete. Pas vdekjes së tij, ndodhi një periudhë e trazirave të zgjatura, ku shumë nga të afërmit e tij u vranë nga ushtria. Dalmati, baba I tij dhe vëllai I tij ishin viktima të kësaj paqartësie. Në lidhje me vdekjen e tij, ka debate se nëse kjo ishte një vepër e ndonjërit nga djemtë e perandorit Konstantin ose një ngjarje e rastësishme që u tolerua nga ata. Referencat. Michel Di Maio, Dalmatius Caesar, 335-337 AD, në Dvirë. Ahurma Jones, J., R. Martindale J., Morris, 1971. The Prosopography of the Later Roman Empire Volume 1, AD 260-395. Tambridge University Press. Fuqia. 241, ISBN 0, 521, 07233-6. Mois Marcos, 2014. Constantine, Dalmatius Caesar, and the Summer of AD 337. La Tomos. 73, 728, 774. ISSN 0023, 8856.